U bam vërtet shok. Shok me nanën. U bam shok, shok me nanën. O flamuri ku qezi. Të kam dashur, të dua, dhe do vazhdoj të dua për që. Uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë, gëzuar festën e flamurit. E ti çka kishe bërë me dikun e kjo nalka me nuk ato? Vallahi edhe unë e kisha thirr motrën tane, se vetë si ti. Me të me të. Ju shqiptarët e keni alfabetin e gjuhës shqipe me 36 shkronja. Problemi është ta që dëni me mësu krejt pa gabime për më bojë liberalizimi viza. Kalavlaki e burna, fora bëdollë shtohet tje dëna e Ko borë me kusiju lojshin vredona sa të shkabinske na pofta që ne hanë. Ato të mirat me...